Përshëndetje të nderuar shikues të Agjencisë Telegrafike Shqiptare. Po ju njohim me zhvillimet kryesore për ditën e sotme. Kryeministri Sali Berisha mbrolli të premten Këshillin Kombëtar të Rregullimit të Territorit, ku miratua plani i përgjithshëm për Imarën, i cili përcakton se kjo zonë turistike në jug perëndim të vendit do të zhvillohet në përputhje me bukuritë natyrore. Plani i hartuar nga Bashkia e Imarës është përgatitur mbi bazën e ligjit të ri të planifikimit urbanistik në Shqipëri dhe gjeneron koncepte të qarta për investimet private. Kryeministri Berisha tha se ky plan tregon se ku nuk mund të ndërtohet në Imar dhe ftoi të gjitha komunat që të ndjekin këtë shembull në mënyrë që turizmi të njohë dimensione të mëtejshme. Gjatë mbledhjes u miratuan dhe një seri vendimesh kryesisht në fushën ekonomike. Majoranca është e prirur të shkojë deri në raundin e 4 të votimit të presidentit me kandidaturën e juristit dhe diplomatit Xhezair Zaganjori. Kryetari i grupit parlamentar demokrat Astrid Patozi ka deklaruar se forca politike që përfaqëson është serioze me procesin, me shqiptarët dhe kandidaturën e shpallur. Edhe ministri i shëndetësisë Petrit Vasili, përfaqësuesi i lëvizjes socialiste për integrim, alate e Partisë Demokratike në qeverisje, mbështeti idenë se kandidatura e Zaganjorit duhet të jetë deri në votimin e 4. Si pas kushtetutës, tre raundet e para kërkojnë 84 vota për zgjedhjen e presidentit, pra një shumicë për te i majorancës, ndërsa dy raundet e tjera kërkojnë 71 vota. E thonë ndryshe, presidenti mund të zgjidhet vetëm me konsensusin e majorancës. Partia Socialiste nuk do të mbështesë në asnjë rast një kandidaturë për president të paraqitur në rrugë krejt të njëanshme nga majoranca. Ka qenë ky qëndrimi zyrtar i Selis Rose pas takimit që kandidati konsensual i majorancës Xhezair Zaganjori zhvilloi të premten paradite me kryesocialistin Edi Rama. Sipas njoftimit për shtyp, Rama i ka thënë zotit Zaganjori se Partia Socialiste vazhdon të kërkojë një proces ku të gjitha palët parlamentare të përfshihen në një dialog konstruktiv. Ky takim vjen pas dështimit të raundit të parë të votimit për zgjedhjen e presidentit, pasi opozita nuk dha konsensus për kandidaturën e Zaganjorit, i përzgjedhur nga Partia Lehate në qeverisje, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Republikane dhe Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Banka e Shqipërisë ka miratuar rregulloren për krijimin, licencimin dhe funksionimin e Bankës Ur, që ndryshe njihet si Banka e Shpëtimit në rast të falimentimit të ndonjë institucioni bankar. Përmes krijimit të Bankës Ur, Banka Qendrore parandalon çdo infektim të mundshëm nga kriza greke dhe eventeve të tjera të rajonit dhe Evropës. Banka Ur si shoqëri aksionere duhet të plotësojë disa kritere për të vepruar në sistemin bankar, ndër të cilat veçohet një kapital i nevojshëm. Rrogat dhe pagesat e papunësisë në tremujorin e parë të këtij viti rezultojnë më të larta krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2011. Sipas Instat, paga mesatare shtetërore në këto tre muaj të parë të vitit llogaritet 48.800 lekë, krahasuar me 45.500 lekë në të njëjtën periudhë të vitit 2011. Edhe paga minimale nga 19.000 lekë që ishte në tremujorin e parë të vitit 2011 rezulton tashmë 200.000 lekë. Me rritje rezulton edhe krahasimi i pagesës së papunësisë këtë tremujor në vlerat 6.850 lekë nga 6.650 lekë që ishte vitin e kaluar. Një qershori, dita ndërkombëtare e fëmijëve, ka qenë një ditë e mbushur me aktivitete të larmishme në Tiranë, por në të njëjtën kohë edhe një ditë ndërgjegjësimi për më shumë vëmendje ndaj fëmijëve të varfër dhe jetim. Atmosferës festive në këtë ditë janë bashkuar dhe autoritetet të larta të shtetit. Kryeministri Sali Berisha do që nga afër veprimtarit e organizuara në sheshet kryesore të Tiranës, ndërsa presidenti Bamir Topi priti në pallatin e brigadave fëmijët jetim. Në këtë ditë, qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve kërkoi më shumë vëmendje ndaj fëmijëve, duke theksuar se shqetësimet më të mëdha me të cilat përballet kjo shtresë e shoqërisë janë pedofilia, pornografia dhe varfëria. Të paktën një pjesëtar i forcave të KFOR-it dhe tre qytetarë serb kanë mbetur të plagosur gjatë përleshjeve që shpërthyen të premte në veriun e Kosovës. Përleshjet pasuan një operacion të trupave të KFOR-it për të larguar një nga barikadat e vendosura nga serbët në fshatin Rudar të komunës së Zveçanit. Ky operacion synon përmirësimin e lirisë së lëvizjes jo vetëm për KFOR-in dhe organizatat ndërkombëtare, por për të gjithë popullin e Kosovës, thuhet në një komunikat të forcave paqëruajse. Në këto kushte, KFOR siguron se do të vazhdoj pa lëkundur dhe në mënyrë të paanshme detyrën në pajtim me mandatin e tij.
Thank you.